Kryeprokurori britanik Keir Starmer deklaron se është i shqetësuar nga sulmet personale që bëhen publikisht në Shqipëri ndaj institucioneve të pavarura të drejtësisë. Në përmbyllje të vizitës së tij dyditore në vendin tonë ku pati takime me krerët më të lartë politik, drejtuesi i lartë i investigimit anglez foli në mënyrë të drejtpërdrejtë mbi presionet të kësaj natyre. I pyetur nga kanali 7 nëse ishte gjithashtu i shqetësuar për sulmet e mazhorancës qeverisë ndaj prokurorisë së përgjithshme dhe drejtuesisë së saj në Rama, Zoti Starmer nuk pranoi të flasë me emra konkret, por la të kuptoi qartë se në shqetësimin e tij të përgjithshëm për sulmet ndaj institucioneve të pavarura, vendin kryesor e zinin ato ndaj prokurorisë së përgjithshme dhe institucioni që ajo drejton. As the director of an independent department. Si drejtuesi një organi të pavarur, unë jam i shqetësuar nga sulmet personale dhe publike mbi integritetin e institucioneve të pavarura dhe individëve në to. Këto sulme cënojnë jo vetëm individet e targetuar, por elementët demokratik të sistemit. Nëse ka shqetësime reale apo prova të shkeljeve, atëherë ato pretendime duhen ndjekur nëpërmjet kanaleve të duhura dhe jo të thuhen kot apo të përdoren për të ushtruar presion mbi individet. Të gjitha këto çështje thelbësore dhe komplekse kanë nevojë për konsiderata të informuara dhe të menduara, si dhe mendime ekspertësh, dhe jo për debate militante mes politikanëve. Nuk dua të ndalem në emra dhe raste konkrete, por po flas për parime të shenjta të një sistemi demokratik. Starmer përsëriti edhe një herë qëndrimin e Mbretërisë së Bashkuar për një hetim gjithëpërfshirës dhe të pavarur për 21 janarin. Në takimin ku morën pjesë dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Tore Sekui, ambasadoria britanike Fiona McElwhem, kryeprokurori Aina Rama, ish prokurori i përgjithshëm Theodori Sollaku e aktorë të tjerë të sistemit të drejtësisë, drejtori i prokurorisë publike angleze shpreu shqetësime dhe për korrupsionin në rritje dhe çështjen e imunitetit. Ai solli një sër shembujsh konkret gjatë punës së tij, ku deputetët e parlamentit britanik nuk favorizoheshin nga pozicioni që kanë në rast të kryerjes së ndonjë hetimi ndaj tyre.